Kategoria e parë, programi përshtatshëm për të gjitha moshat. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjejmë edhe sonte me emisionin e Drejt për Drejt. Provita të nderuar shikues, sonte në studio kemi drejtorin e Qendrës së Shëndetit Publik, Dr. Besim Zeqiri, i cili kohë më parë u emërua si drejtor, por besoj se i keni risi, doktor. Fillimisht mirë se erdhët në Provita dhe besoj se i keni risi të sa i përket gjendjes me virusin korona në vend. Numri është rritur, është ulur dukshëm, do të thënë, i të prekurve, po nga ana tjetër problemi më i madh që dhe më i përfolur është vaksina ose vaksinimi i qytetarëve. Mirëmbrëma, faleminderit pikëpari për ftesën. Përshëndetje deri te shikuesit tuaj të respektuar. Sa i përket situatës me krizën COVID ose korona krizën, kjo temë është një kohë të gjatë nëpër media, dhe shikuesit janë të njoftuar detajisht se çfarë është në fillim të epidemisë. Ishte një situatë shumë më stresuese kur i ndiqnin kohë pas kohë lajmet, pastaj patëm një relaksim. Tash me përhapjen e një mutacioni të ri, përsëri po rritet interesi në opinion. Sidoqoftë, në shtetin ton përafërsisht mbi 90% mbi 90.000 persona janë infektuar deri tani. Mbi 2800 tashmë janë si viktima e kësaj situate. Një numër i madh janë shëruar, por kriza vazhdon. Atë që thashë ju, momentale, kishim një situatë ku kishim rënje të shifrave të infektuarve, me atë kemi edhe rënje të shifrave të atyre që u nevojitet mjekim spitalor, pranim spitalor. Por kjo i referohet të më shumë kujdesit të qytetarve për respektimin e masave mbrojtëse dhe kujdesit të tyre për mos grumbullim, kujdesit të tyre për si thosh evitim të mbledhjeve ose grupimeve në vende të mbyllura, pasi që tash opinioni më e kuptoi se me vërtet ky virus ekziston. Ky virus përhapet në mënyrë të pikave me rrugë ajrore, do me thënë, me pikat e fligeovit, prej personit të smur, të i shëndoshi, sepse virusi si virus nuk mund të lëvizi vetëm. Nuk ka, do me thënë, ekstremitete. Duhet i kushta bartë, apo jo? E bartin njerëzit, e bartin duke u transportuar me mjetë e transporti dhe për një kohë shumë të shkurt ka ploj gjithë globin. Është shumë me rëndësi të kuptoj opinioni se masat e izolimit, masat e restrikcionit, përdorimi i maskave, higjiena personale, larja e duarve, gjitha ta masat që me mira her janë përdorë në përmedia, janë të rëndësishme dhe japin rezultat. Ju keni parë se kemi për njëherë rritje të numrit të smurve pas manifestimit të disa festave. Rezultati i një feste, një grumbullimi, dy ditor, tre ditor me rath, si që ishin festat e vitit 3, pas vitit 3. A patëm rritje pas vitit 3, doktor? Patëm rritje që përputheshte me ditët e inkubacionit, pasi që inkubacioni është prej 2 deri 14 dit. Edhe në coaza botërore, të gjithë këta parametra janë evident. Do me thënë, respekto masat, ke ulje të numrit. Tani, liroj masat, ke rritje të numrit. Dhe sa në vendet evropiane akoma nuk janë hapur as restoranet, as kafiterit, është gjërat të ndryshme, tek ne tash është zhvillu dhe lista e faktikisht e orarit të punës, tani deri në ora 21, mus më vendi për fjallë, 22 funksionojnë. A dhe thot kjo se është herët meret një hapitit, edhe shte nga nga që tërkemi ullje të numrit, përdalim ka 2-3 muajt e më parë. Êshtë arritur me vlerësim të Komisionit për smundjet infektive, ku antarja me dhe unë dhe ne vazhdimisht e ndjekim situatën,
por jo se I lejojmë ose I relaksojmë masat me një dëshirë të madhe tonë, por është edhe si rezultat I presionit të fuqishëm të sektorëve të ndryshëm pasi që ata pasojnë humbje të mëdha, hotelerike e tjerë, dhe në momentin kur vlerësohet se mund të relaksohen masat me qëllim që të ndihmohet edhe atyre bizneseve të themi, ajo bëhet, por në moment kur ne kemi vlerësuar se nuk duhet të ketë tolerancë, ne kemi pasur kërkesë edhe nga Parlamenti I Republikës Maqedonisë së Veriut për të punuar me protokolle të veçanta në interes të funksionimit të parlamentit. Edhe atë nuk e kemi lejuar kur kemi vlerësuar se është e rrezikshme për shëndetin edhe të deputetëve por edhe të qytetarëve të tjerë. Kështu që edhe te ne, edhe në suaza botërore, po kërkohet një balans mes asaj që ata në vendet e zhvilluara janë më rigoroz, doktor. Të minimizohen humbjet ekonomike, kurse nga ana tjetër të ruhet me çdo kush jeta e qytetarit. Rregull, atë shkoj me llojin e ri të mutacionit ose thonë më saktë këtij virusit, se kemi të bëjmë me një virus, por I cili ka pësuar mutacion. Kemi raste në fqinësi kemi Po edhe tek ne kemi, nëse nuk gavoj deri tani, sfaku një të konfirmuar. Si që ndërën puna me gjitha tjeni, deri tash, qendrën e shëndetit publik dhe ju vini informacionet, apo jo? Institucionet që bëjnë ekzaminim të detajuar të mutacioneve, më duhet të them se duhet një aparatur dhe personeli sofistikuar për ta detektuar mutacionin, sepse duhet analizë e ADN-së të virusit që të shifet a bëhet fjalë për virusin e parë ose është një lloj mutacioni. Deri tash është zbuluar një mutacion I Anglisë, një nga Brazili dhe një nga Afrika e Jugut. Por kjo nuk do të thotë se vetëm këta mutacione ekzistojnë. Për të sqaruar opinionit, mutacionet paraqiten si rezultat i tendencës së virusit për përhapje. Edhe atë që ju thash në fillim. Virusi nuk ka ekstremitete, por ka një tendencë të madhe për të mbijetuar. Ashtu si që mbijeton jeta në globë, falë trashigimis, ADN-s, për cilës ADN-s nga generata në generat, edhe virusi donë të mbjetohet. Edhe e mbjeton vetëm në organizmin e njëriut. Pra me gjdo kusht mundohet prej organizmit të smurt të kaloj në organizm të shëndosht. Pastaj prej të kyj të tjetri organizm. Në moment kur ai has në pengesa, për shembul has në person të imunizuar, ose në qëfar do qoftë pengese tjetër, po mundohet të ndryshoj formën, kjo është mutacion, që përsëri të depërtoj të organizmi dhe të mbjetoj. Pra ndaj, ju them, shumë e rëndësishme është edhe zbatimi I masave të mbrojtjes, distanca, përdorimi I maskave, higjena personale, këtu mund të përmendet edhe masat për rritjen e imunitetin të personat, për shembul, konsumimi ushqimit lloj-llojshëm, vitamineve, lëngjeve në sasi të mjaftueshme, pushimi ose gjumi I mjaftueshëm, evitimi situatave të stresit, evitimi ekspozimit në temperaturat ulta të ashtë të dimrit, gjithë largimi nga pirja e duhanit, përdorimi I alkoholit, e kështu me ratë të gjithë këta, kontribojnë në forcimin e aftësisë mbrojtëse ose imunitetit të njëriut, dhe ju keni hasur persona që thonë, po isha unë me një person që ishte pastaj doli pozitiv, po që unë jam negativ. Kjo është rezultat I imunitetit të fort të ati personi. Madje edhe nëse jemi punë bashkë, kemi raste kur po. Virusi ka depërtuar deri në mukozën e hundës ose të gojës të ati personi, por aty ka mbaruar se që të zhvillohet një smundje duhet të kemi kontaminim, do me thani njëherë të kaloj virusit, ta kontaminoj, pastaj kemi shumëzim të virusit, pastaj kemi atë fazën viremi, kur rritjet në sasi shumë të madhe, edhe pastaj shenjat klinike, kur më fillon të jetë e qartë se çka ndodh, edhe duhet personit të testohet. Kemi përmend një shenjat vazhdimisht, tash më pothuaj se edhe për një muaj, apo një muaj e ca, do të bëhet një vit që po flasim për virusin korona, pothuaj se jo vetëm ne, po në çdo emision, në çdo medium, e kështu me radhë. Ju jeni specialist I orëlës. Edhe para se të vëni drejtor, normal se kisha dëshirë të vëjmë një emision, dhe me thënë se qëfar po ndodhë, sidomos me bartjen e virusit, apo jo po thonë, se sidomos për mes hunës dhe gojës thithet aty është rruga hyrse. Hyrse, ma dje flitet se edhe për mes kanaleve të syrit e kështu me radhë, por me që se tani jeni drejtor, besoj që ndë një rast tjetër do flasim më gjersisht për këtë. Virusi I parë kishte edhe një shenjë klinike që ishte humbja e nuhatjes. Si do e kishit sharuar shkurtimisht këtë?
Po me siguri vjen deri te dëmtimi i qelizave neuroepiteliale që fillojnë nga mukoza e hundës dhe pastaj vazhdojnë me rrugët nervore deri në qendrat nervore. Ashtu është edhe mekanizmi i dëmtimit të mushkërisë, vjen deri te dëmtimi i qelizave. Se ju ndërpreva. Teshtitja është mekanizmi i parë mbrojtës. Jo vetëm për virus, edhe për bakteri, edhe për pluhur, edhe trup tjetër të huaj, do me thënë teshja e kishtë të teshtitja. Organizmi e ka si refleks, do të thonë si ngacmimi të parë i përgjigjet me teshje, do të thonë rritje të presionit të ajrit dhe fryrje të trupit tuaj me qëllim që ta largohet. Dhe në atë mënyrë largohet një sasi të themi e virusit. Po kur ishim duke folur te korona dhe teshtitja, lutem se kohëve të fundit shumë persona po shoh që teshtitin shpesh. Nuk e dim tani a kemi të bëjmë alergji, me ftohje, me grip, me virus apo ndoshta me koronën. A është edhe kjo karakteristike? Me të gjitha, nuk përshkruhet si shenjë klinike kryesore te koronavirusi, më shumë është karakteristike alergjive e ndonjë ftohje tjetër. E kështu me radhë, po fjallën e kisha të mutacioni i ri nuk jep humbje të ndjesisë së nuhatjes. Që do të thotë, është vështirë të diagnostikuar në mërmenja. Për rrugën e transmitimit që ishim duke diskutuar, më varet edhe personi i smurë në cilën gjendje të smundjes është, sa është sasia e virusit ose e viremia që thuhet, që mund të përcjellit e personi tjetër. Doktor, ne gjithsesi do flasim edhe për vaksinën, por para se ta dëgjoj opinionin e juaj si kompetent në këtë drejtim, se apo jo, ju jeni ata që do e bëni edhe faktikisht imunizimin në për poliklinikat e vendit, me vaksinat, kur do qoftë që arrin ato, bashkë do i dëgjojmë ca qytetarë, të cilët kanë mendim të ndarë, dhe kemi disa të cilët janë për të vaksinuar, por kemi dhe persona që janë skeptik, ma djarë që besojnë dhe mendojnë se bëhet për fjalë për ndonjë teori të caktuar. Dhe pasi që të digjojmë bashkë ato anketa, intervista të shkurtëra me qytetarët, të cilët i takuam rastësisht, do me thanë aty ku dollëm ne me kameramanin ton, Bobin, e pastaj do shofim se ju qëfar do thoni dhe qëfar do bëni që t'i bini nëse veç i kemi dhe ku do i kemi ato vaksina dhe uroj që t'i kemi sa më shpejt. Qëfar do bëni që t'i bindi qytetarët të vaksinohen, se që dim duke që do keni punë shumë për t'i bindur. Shkojmë regjinë se është gati. Puna e vaksinave. Po thojnë që matë më shumit edhe ata që jënë të smut kronikisht dhëtë me marë vaksinën. Jo, qka me ndoni? Une jëmë i smut kronisht që i kam. Tëtë operacija, 4 sëmë, une dhëtë me marë më. Edhe që ka marrë ata për gripë, në për gjuhë, për gripë që javën, s'mun që ata doktorë se shënë s'ka, me pare ka. Edhe unë edhe shëtë që kina s'mun, i kina për gjuhë, ka me rak me i marrë, pëse me tuk dhe me jetu. Dhe qashë për kini ka s'mun, kështu për virusit, jo? Jo, virusit, jo, asë unë është familja këtë, s'kina, ama me tuk dhe jetojna. Dutë, si të dhe njërë që me ndonë, pëse me i bësh damë këtë rëkuj. Dhe me thonë, duni me marë edhe? Dhe me marë, që të është njërë s'ka. Kur do vinë, dhe mirëni? Inshallah, me izinë zotit. I pari që me mbi këtë minu e marë. Cili është mendimi juaj për vaksinime? Mendimi për vaksinën unë e mas pare nuk e marë, nuk e pranoj. Një vaksine cila nuk ka kod caktur për mbi 2-3 vjetë që të ketë efekt, qëfar efekti du të regon, ajo është për 12 muj, 15 muj, ku mund vakcina prodhohet 8 muj edhe, hajde, e për ti edhe. E vendet e vropiane që për i marin? Pa, ajo është për një vendit diri gjumeve, që, në lajmet e kalume nëntë biznismen matë forte kanë rritë pasurinet vetë matë e përse kush shka ku kësaj situatës. Kjo është fakt kështë një manipulim. Regull, mendimi ju, po të ndaj po dalë. Jo, së është kërgjë e besushëm. Falim dere. Ska besushëm e di, asë gjemë për. Falim dere. E pa, ne ma druk izbër, mora dhe kësë lushëm e doktorit. Ska zgjidhe tjetër, duhet i dëgjojmë mjekët. Unë personalisht do të vaksinojmë, pavarësisht së nga vinë ato. Duhet të vaksinojmë i të gjithë, unë ju besoj autoriteteve. Duhet i
ne na vaksinite? Pa veruam, mora da veruam. Çka mendon për vaksina tash që fillojnë për koronën? Ku e di, ku e di, se di. A ke mendu ne? Jo, jo, s'ku mendu. Eventualisht për shkakut që tash me ardh, a me thon që dush me marr? Po, e marr, se çka për po, çka për. A po ke besim te vaksinat ajo? Ku e di, vëllai? Edhe nëse vin prej Kinës. Se di, vëllai, di. E me thon mjeku që dush me marr, e kishe marr? Po, kishe marr. Tash po thonë se do të më marr ju mat pleç të vaksinat. A ki me marr ajo? Po duhet me marr e bij. Se smuja ron tash se si çali po smuhet. Patjetër me marrën. Po. Dhe me thonë, ju nuk keni probleme. Po një ditë kena me dekën, e mora se i mora një ditë dhe deki. E dhe me thonë, a e dojë mirëni? Po dhe marë. A të rishalla ju bjën dhe eni. Falim dhe eni. Falim dhe eni shumë rash. Falim dhe eni shumë. Vëllat duket me mora më hisë për më mërmenja. Ju, a? Se tutë në vëllat. Se po thonë, nuk jenë në bashkë së ku që duhet. E reparat, edhe në pikpy që jem, a të amarë, më të amarë. Po i kom 83 vjetë. Po. Edhe për shembull s'po çem mjeku, ti beson është mjeku tan. Me tha mjeku që dush me marr, çka po thot? Po duhet me bolla fer me mjekën tem shata thonë, spedini era, hala se s'u kum vendos. Po çe për shembull i bin vakcina ta zam nesër mas nesër. Edhe thot mjeku ai merr ajo. Ato të Serbisë që kanë thënë për mi prun, ato dëshkoj prish puna. Nuk kanë rregull. A morët Kinës nuk e di. Po se bi Kinës kanë mi prun, nuk di çka do. Se di, nuk e di hala se kum vendosën. Rego, faleminderit. Faleminderit. Jo, s'ka për të. Shkurt, për një vaksinë, veç a e kishe marrë vaksinën, a jo, edhe pse e kishe marrë, ose pse... Se di shka me thonë, vëllaj. Qka për ta mërë menja, se edhe në s'po di, kërkur s'po di? Po, me di që mba herë kishtë në marrë, po me di që mba dëmë se kishtë në marrë. S'pe di edhe unë. E mjeku, nëse thot mjeku, për shumë jenë mosh, dush me marrë, a ki me marrë? Po, ma si më thot, si të më thot mjeku, po, propozoj me marrë. Po. Faleminderit shumë. Diçka tjetër a kimi thon dikujt për shembull për vaksinat, për virusin, për koronën? Po s'po di, me ditë që ban herë ju kishta preferu kredi me morra, me ditë që ban da, asku jo. E kështu, apo runi, apo keni kujdes? Po, sa po mundja që që jo, po rume, valla, po rume, po tut me, është për më tut. Për para s'besoj që ka virus, tash që ka po thu? A, që që jo, ka dhe mirë, bile sa njerëzit në kanë hu për, ljotë. Shka me ba, Allah, që shka thonë, shka kina me ba. Faleminderit shumë. Tjerë, po, që ka me ndonë, duhet meren apo jo nëse ka nevoj nëna prindrit? Po, besej që ka nevoj, me qenë se tërë botë atër Evropa vë vaksinohen, pse dhe neve jo? Edhe nëse janë prej Kinës, pa më parasisht... Po, besej cilat janë ma kualitative. Por me gjithat me ndoni se duhet apo nuk duhet vaksinohen? Po, duhet, vaksinat nuk janë të dëmshme. Për njeri unë duhet, besej që duhet të vaksinohen. Faleminderit shumë. Pas një frikë. Shumë faleminderit. Faleminderit të juve. A mund t'ju pyes diçka për vaksinat? Për vaksinat, shko. Faleminderit. Më ju pyet një minutë. Që për vaksinat, mendimi juj? Smurti, smurti. Po më një shkurë për veç mendimi, lëto. Smurti. Falë një, i gja, mojmë ju vetë, veç për vaksinat, shko. Ha? Jo, jo, sa e ja, fra, doktor, dëgjuam mendimet e disa nga qytetarët, ju e patë se dhe ne nuk e kemi lehtë, se nëse dalim të pyesim qytetarët para mikrofonit, të radhjan ata që japin mendimin e tyre, por nga ana tjetër shpesh herë edhe jemi të kritikuar se nuk jemi si zëdhënësit e popullit e kështu me radhë, nuk tregojmë gjithçka. Mikrofonin që i lirë dhe me thamë për shumë ke, po pak ishin ata të cilët deshën të na japin intervjisë dhe mendimin e tyre për të munduar që ta realizojnë, do me thënë, këtë emision. Unë i falemdoj gjitha ata që dhanë në mendimin e tyre. Doktor, patë mendime të ndryshme dhe ju besoj që ashtu si që po mendoj edhe unë, do e keni vështirë, do me thënë, të bindi qytetarët pjesën ndërmuese të tyre se duhet të vaksinohen. Si do ja bëni ose qëfar do thoni, pse duhet vaksinohemi, pse jo... Kemi shumë varianta, shumë vakcina, shumë loje, po nga ana tjetër ende asnjërin se keni marrë dhe s'është siguruar deri tani. Hmm. Në fillim ta komentojmë opinionin e qytetarëve, pastaj të vazhdojmë me llojet e vakcina. Nëse mund të merret si relevante ky numër i qytetarëve, themi, unë shoh se te shumica dominon mendimi se me gjitha të vakcina është e nevojshme dhe është zgjidhje e problemit.
sa i dëgjova qytetarët. Po, nga këta që i realizuam, që dhanë... Edhe një parametër që bie në sy është se shumica prej tyre u besojnë mjekve dhe përgjigjen nëse plerson mjeku se duhet, unë do ta marrë. Që për mendimin tim është shumë e qelluar, se me këtë problematik duhet të mirët ekskluzivisht mjeku dhe vetëm mjeku dhe jo se cili do person analist politik. Kanë ose... Se atë shumë është debatuar dhe edhe në mjetet informimit, edhe në për këta rjetet sociale, ndoshta i referohet asaj që jetojmë në kohën e kur informacioni përhapet me të shpejtë në të gjithë anët edhe... Edhe që do kush mund të jetë mendimin e vetë po në rjetet sociale? Që jetë një mendim të vetin, ose që do në 5 minuta të bëhet interesant, themi, të bëhet aktual me një dezinformim ose me një lajmë të rejshëm, dhe përton shpejtë, por ai person nuk mban përgjegjësi pastaj për pasojat e mosmarrjes. Qytetarët mirë kanë mosmarrjes vakcinës. Mirë kanë kuptuar se kur kanë halle me shëndetin i drejtohen mjekut. Kur lëndohen shkojnë te mjeku. Kur kanë dhimbje shkojnë te mjeku. Kur kanë problem me zemër shkojnë te kardiologu. Kur kanë dhimbje barku shkojnë te mjeku gastroenterolog ose te kirurgu abdominal. Kur ju dhem fyti shkojnë te mjeku i ORL-s. Keni edhe raste urgjente që mira pacient shpëtohen nëpër spitalet tona edhe atë fal angazhimit të mjekut. Mjekësia është një investim i madh edhe në edukim, edhe në pajisje me aparaturë, edhe me objekte, edhe me tash nuk e di a ka nevojë të hyjmë më thellë ta sqarojmë rolin e mjekësisë gjatë periudës historike dhe ditëve të sotme. Sa i përket vakcinave. Vakcinat janë zbulimi më i madh në mjekësi, që kanë shpëtuar numër më të madh të jetë. Dy sende kanë bërë që të rritet numri i popullatës dhe të jetë jeta më kualitative. Zbulimi i vakcinave dhe zbulimi i mjeteve higjienike. Ujë të pastër dhe mjeteve për pastrim, për dezinfektim e kështu me radhë. Pastaj nga zhvillimi i mjekësisë vjen në zbulimi i sterilizimit që shkon në këtë drejtim, zbulimi i grupeve të gjakut, zbulimi i anestezionit të përgjithshëm, e kështu me radhë që kanë quar në kote fundit zhvillimi i metodave diagnostike dhe të trajtimit të shumë të sofistikuara, por vakcina përsëri mbetet numër një në preventivën pasi që i referohet në mbrojtjen e shëndetit të një numri të madh të popullatës. Nuk merret me individit, po merret me shëndetin publik ose me shëndetin e gjithë qytetarëve. Kjo vaksinë nuk do jetë e obliguar, doktor. Para se të hyjmë në emision, jo vetëm juve, po edhe vetë ata që janë, domethënë, edhe në institucionet kompetente, vartësi, domethënë, gjitha institucioneve kompetente, edhe ministria, edhe gjitha ata nuk janë sigurt se kur do i kemi këto vaksina, por po punoni që të sidhen apo jo të sidhen këto dhe ti marrin. Cilja kategori e personave tek ne duhet të vaksinohen? Edhe si që thash pakës më parë, atëherë, a mendoni se do ju del punë mjekve që ti bindin qytetarët, po ju e thatë mendimin e juaj? Nuk besoj, mendoj se populli e ka kuptuar. Te ne duhet jetë fokusi që sa ma shpejt vakcinët të vi edhe të bëhet vakcinimi masiv. Ju bindë se gjithë kohën ka qenë fokusi angazhimit të Ministrisë Shëndetësisë, por kjo është një svitë e madhe për të gjitha shtetet si që keni dëgjuar, pasi që kapacitetet e prodhimit janë ata që janë, kurse kërkesa është shumë e madhe. Ju keni dëgjuar, bëhet premti për një numër caktuar të dozave, pas të ato doza vonohen, japin një numër më të vogël. Me gjithse ne në rajon jemi të thuaj që nuk i kemi marrë, kene qinë që kanë filluar para neve, po në regullë është ajo qështje... Kanë filluar në Serbi, sa jam i informuar, në Shqipëri ishte një numër simbolik, ka filluar në Kroaci, në Sloveni, në Bosna... Jemi me vones, po në regullë. Në listën e shteteve botërore, në rend të parë është Izraeli, pas të Shëbat, Anglia, e kështu me ratë. Në bas të angazhimit maksimal të tyre, për ne do t'jemi koshien se ne nuk kemi kapacitet e prodhimi dhe gjdoherë jemi përmbarur. Ishte një strategi të fornizohemi në përmjet në një shteti që është, ndo një shteti që është antari i bashkimit evropian, edhe ata planet të shohem si do të shkojnë, ju them, ju thash edhe para emisionit për datën e sakt, mos më pyetni se me të vërtet as unë më pak, po edhe nuk besoj që mund dikush që ju api një datë të sakt.
sa u përket dozave, numër më të madh do të jetë nga kompania Pfizer dhe BioNTech. Janë biseduar diçka edhe prej vakcinave kineze, që është dikun 200.000, nëse nuk gabohem. 200.000 doza. Do të ketë edhe vakcina të tjera, sepse gjithë kompanijit janë në gardë për të prodhuar, edhe do të ketë me siguri dhe kompanijit tjera, po desha të sqaroj llojet e vakcinave, që tash për tash janë tre lloje, dhe besoj se këta do të jenë që konsistojnë të trijat në stimulimin e sistemit të imunitetit, që kur të vijë në kontakt me virusin të jetë i gatshëm dhe ta përballojë atë. Të mos smurë, ose të smurët me simptoma minimale. Ta kemi parasysh se këto numra që i theksuat që për vakcina duhet i ndajmë, apo jo në gjysmë, do të thotë se jo ato nga dy doza ipen, nuk di sa do kemi, a do kemi të mjaftushëm deri sa ideja është këtu të vakcinohen mbi 70% popullatës, që nuk kupton 1.200.000 banor, se edhe nuk i dim statistikat e sakta sa është numri i përgjithshëm, dikun 2.400.000 doza, po kjo nuk do të jetë për njerë, por do të jetë me etapa. Nëse nuk arrijet mbi 70% të popullatës, nuk do të mund të arrijet a imuniteti i tufës të quhet, dhe logaritet se nuk do të jetë, kjo është edhe fatmirësia jonë, që edhe shtetet më të fuqishme ekonomikisht, do të duhet të mendojnë pak edhe për shtetet tjera që janë në zhvillim dhe që janë shtete më të varfra, se ata edhe nëse arrijnë 100% të vakcinojnë popullatën e tyre, në sensuaza globale nuk është arrijnë një vakcinim, përsëri nuk do të zhduket virusi. Në base përmendet shtetet e jashme, të shofim neve kemi siguruar, do me thanë, intervista nga kolegë të juaj, do me thanë, kemi intervistën e radhës. Vetëm pa i sqaruar tre llojet e vakcinave. Të trejet konsistojnë, do me thanë, në virusi, si virus ka në mbrendi acidin ribonukleik, ose në këtë rast acidin ribonukleik RNA-n, kurse në sipërfaqe mbështjellsin proteinik, ku protein më i ekspozuar të gjembi që duket, është proteini spike, S-proteini që quhet. Dhe ai protein e zgjon imunitetin e njeriu që të luftojë virusin. Çka ndodh me vakcina kineze, që është më e fundit, është virus i cili është i atenuar ose i qaftësuar. Nuk është i aftë shkaktoj smundje, po është përsëri virus, a i njektohet, organizmi e njeh, fillon të krijojë imunitetin e ti, që kur të vijë në kontakt të jetë i gatshëm, kur të vijë në kontakt me virusin. Vakcina e Pfizer dhe BioNTech konsiston në teknologjin e RNA-s dhe ADN-s, pra ndaj në për opinion, po përhapen lajme se po na injektojnë gjene, do të na ndryshojë sjellja. Kjo edhe në fillim, kur ka dalë vakcina e parë në vitin 1796 nga Edward Jenner, është përshkruar se do t'ju rriten thundra ose brinjë ose do të ndryshojnë personalitetin e njeriut duke ndryshuar gjenetik, që s'ka të bëjë me të vërtetën, domethënë te vakcina Pfizer dhe BioNTech injektohet informacioni gjenetik që do ta sintetizoj një protein që i ngjan spike proteinit, proteinit të virusit, domethënë injektohet RNA informative, që jep informacionin për atë spike protein, dhe organizmi vet do të sintetizoj një protein sikur se është virusi, dhe pastaj vet organizmi do të sintetizoj antitrupsa kundër virusit. Kjo teknologi është përdore edhe ma para, edhe po përdoret me të madhe në djetjen e vakcinës kundër kancerit. Do me thamë, për të stimuluar që organizmi t'i njohë qelizat kancerogjene dhe t'i zhduk, sepse qelizat e kancerit t'i zhduk imuniteti. Nëse nuk i zhduk sistemi imunitar, ata rriten në fazë enorme dhe kemi tumor. Ju premtoj, edhe në duhen këto informacione në një emision të veçantë, se si do të reagojnë vakcinat, qëfar ndodhë për vakcinën e fundit. Se kemi edhe dy intervista, cilë do t'i dëgjojmë, a me ko jemi shkurt, a ja dhe këtu ma dhatë edhe një ide që duhet. Edhe një minut, vakcina e fundit është injektim i vet ADN-s në përmjet të një vektori, që në këtë rast është virus. Edhe ADN-ja ka informacionin për të sintetizuar spike protein, ai spike protein që do të sintetizohet, njësoj do të stimulojë sistemin e imunitetit. Pra nuk janë të dëmshme dhe nuk ka asnjë problem përveç dhimbje në vendin e aplikimit dhe shenja të njoftohje si kokdhimbje, ethe një temperaturë që është subfebrile, për këtë mendoj, pas injektimit. Kurse kishte edhe një shikus që tha, nuk e di sa do të mbroj, është e vërtet se nuk dihet kozgjatja,
por shpresojmë se do të jetë minimum një vjet kozgjatja e mbrojtjes, edhe ndoshta edhe më shumë. Ne nëse kemi një vjet pa transmetim, praktikisht do të zhduket virusi, se thamë që në fillim virusi nuk mund të mbijetojë përveç në organizmin e njeriut. Shofim, në ngellet shofim edhe... disa muaj tjetë, ju paramendoni si kur ne të mundemi disa muaj të bëjmë mbylljen e populatës. Pas një kontakt, virusi do të zhduket, po kjo është e pa mundur, se jeta duhet të zhvillohet, ka njerëz që kanë nevojë, kanë... Duhet të mësojmë, të jetojmë... Jeta e përditshme duhet të vazhdojë. E kjo i jep mundësi virusi këtë përra. Unë mendoj se duhet të trajtojmë edhe një tema për stafat që ka të bëjmë me atë, se çfarë ndodh kur marim dozën e parë, dozën e dytë në ndërkohë dhe se kemi rast kur ja dhe tani do i ndëgjojmë në intervistën. Edhe pas dozës dytë jetë infektuar. Kështu që shkojmë intervistën. Vakcina nuk jep garanci të 100%. Jo, nëse i keni lexuar, është 90-95%, edhe nëse ndodh të smuaj që është shumë rrallë. Po pak më lehtë kalojmë, e kalon si gripin, let, edhe, si virusin e gripit. Edhe me këtë do të kemi praktikisht ulje ose zhdukje komplete të mortalitetit, vdekshmërisë. Përsëri është e dobishme. Të shkojmë me doktoreshën Aurora Dollenberg, është kryetare Federatës Mjekëve Shqiptarë për Evropë, e cila është mjaft aktive bashkë me kolegët e saj, antarë të kësaj shoqate, e cila gjithashtu jep mendimin e vetë qoftë për vaksinë, qoftë edhe për trajtimin e pacientëve dhe na bën me dije ca protokolle. Pastaj kemi edhe një ginekologë. Besoj se në kuadër të këtij emisioni do kemi mundësi që të dëgjojmë dy intervista të realizuara përmes Skype. Pastaj edhe minutat e fundit ju dokumentoni dhe do keni kohë hapësirë spaku edhe një herë. Po. Regji? Përshëndetje nderuar, po si keni qenë, si jeni ju, bashkë me kolegët e juaj nga diaspora, shqiptarë që jetojnë dhe veprojnë dhe me të në diasporë, e gjithsesi në kuadër të shoqatës në fakt Federatës së Mjekëve Shqiptarë për Europë. Keni qenë aktiv jashtëzakonisht shumë, qoftë me këshilla, qoftë me informacione, tani kohën e fundit edhe ca protokolle po i shpërndani për qeveritë tona. Si e komentoni ju këto? Fillimisht me shëndet, besoj se jeni mirë, uroj që t'jeni vazhdimisht mirë dhe jeni vaksinuar apo jo? Mi mbroma, faleminderit për ftesën, e nderuara saj të si tje, është shumë kënaqësi që t'jem pjesë e misionit tuaj, sepse të reja që kemi pasur si federat në kohët e fundit ka qenë të shumë ta, kemi punuar shumë që protokollet e trajtimit të Covidit, t'ja përcjellim trojeve shqiptare, ndërtoj dhe Maqedonisë së Veriut, në këto protokolle është rifreskuar njohuria më e fundit e shteteve evropiane se si duhet të trajtojmë në mënyrën e sakt pacientin, cilat hapa diagnostike dhe terapeutike duhet të ndjekim, si për mjekun që është në pjesën ambulatore, pra mjekun e shtëpisë, atë që është në urgjencat e spitaleve, apo edhe ata që janë në reanimacionet. Këto dituri dhe njohje që kanë pasur ekspertët shqiptarë të vendeve evropiane, ne i kemi sintetizuar, i kemi përmbledhur në disa algoritme, pra në disa protokolle, dhe ua kemi dhënë të lirë dhe kemi publikuar për të gjitha, jo vetëm për mjekët, por dhe për institucionet përkatëse që mund t'i përdorin si orientim për të ardhmen, sepse pandemia akoma nuk ka mbaruar. Në rregull, meqense gjitha pikat e protokollet nuk mund t'i theksojmë, cilat do i kishit veçuar, lutem, për programin tonë? Gjithmonë fokusi tek trajtimi ndaj Covidit është për sa i përket medikamenteve si antibiotikut, përdorimit të kortizonit ose përdorimit edhe disa medikamenteve të veçanta të cilët kanë edhe ato kundërshtimet e tyre nga për sa i përket shumë studimeve. Për shembull, po marr për lajmin e fundit që kemi pasur edhe nga Maqedonia e Veriut që janë përdorur medikamente të cilat në mënyrë tradicionale ose të përditshme përdoren nga mjet kundra zgjebes. Qose e keni dëgjuar, pra ivermektina është një medikament shumë i njohur, por që përdoret vetëm për parazitët e zorrës dhe për zgjedhjen e lëkurës. Është vërtetuar në shumë vende të Amerikës së Jugut, pra Amerika Latine dhe në Afrikë, që aty ka pasur rezultate pozitive, sepse në këto vende të varfëra si pasojë mungesës së mjeteve financiare janë përdorur më tepër medikamentet e lira, siç është ky antizgjedhës. Dhe në këtë drejtim, në këtë pikë, ne kemi specifikuar në protokolle që nuk është rekomanduar nga OBSH-ja përdorimin e këtyre medikamenteve, edhe pse në grupe të caktuara ka pasur efekte pozitive. E rëndësishme është të bazuar në këto, tash edhe po i praktikojnë të ne, po ne juve është të thoni,
e ne, do me thënë, autoritetet tona do vendosin më të tje do japin apo jo. Diçka tjetër që mendoni se është me rëndësi? Kujdes të veçantë duhet të kemi tek antibiotikët, përdorimi i tyre duhet të jetë me shumë reflektim dhe duhet të jetë në përputhje me dhënat, të dhënat e gjakut, të dhënat që ka mushkëria, pra dhe jo të jetë që në hapat e para ku pacienti thjesht ka shenjat të simptom, shenjat e ftohjes ose të një infekcionit viral ose dhe shenjat e leta të COVID-19. Pra antibiotikët mos t'i japin që në fillim. Dhe pastaj kortizoni, aty duhet është rezervuar sidomos për pjesën spitalore, pra për urgjencat e spitalit dhe për pjesën ambulatore, do ju lutesha mjekve të familjes dhe mjekve të tjerë specialistë që të hiqni dorën nga përdorimi i kortizonikëve dhe paq më pak nga përdorimi i antiviralëve, që janë medikamente shumë të shtrenjta dhe në pjesën më të madhe të rasteve ambulante të kundraindikuar, pra nuk janë të fshehuara. Më intereson nga ju personalisht mendimi juaj si kryetare Federatës së Mjekëve Shqiptar për Europë në njerëzit edhe mjeke, jeni vaksinuar apo jo, dhe cili është komenti juaj për vaksinimin e qytetarëve. Tek ne, mendimet e popullatës janë të ndara, kemi personat të cilet absolutisht nuk duat të ndinë për vaksin, nga se, ja, që nuk besojnë se mund të ketë efekte pozitive, por kemi edhe një pjesë të madhe të qytetarëve të cilet duan të vaksinohen, dhe të mështemi që ende s'kan arritën e përderisa në vendet e zhvilluara ka filluar vaksinimi, ka filluar edhe në Shqipëri, në Serbi, e kështu me radhë, por jo edhe në Maqedoni. Si do e kishit komentuar jo punën e vaksinës? Dhe a jeni vaksinuar jo si mjeke? Unë do e filloja me vetën time, unë akoma nuk jam vaksinuar, sepse unë punoj në pjesën më të madhe të kohës në pjesën ambulatore dhe në Gjermani është filluar vaksinimin në qendrat universitare dhe spitalore dhe po vazhdoj tek azilet e të moshuarve. Këta janë kategoria më e rrezikuar. Pastaj vjen pjesa ambulatore ku unë ose dhe pacientët që unë trajtoj janë në një distancë po e quaj më të madhe me pacientin, por dhe me personelin e mundshëm të infektuar, kështu që ne jemi në një kategori të dytë. Ne takojmë që do vaksinohemi në 3 mujorshin që vjen. Unë jam pro vaksinimit për faktin e thjesht që pandemia nuk është një çështje disa mujore, por do na shoqërojë për shumë vite. Dhe nëse kemi pasur fat deri tani që nuk jemi infektuar, nuk do të thotë që ky fat do ta ndjek përgjithmonë. Pra në një moment të parë ose të dytë ne do ndeshemi me pandeminë dhe do ishte e këshillueshme për të gjithë ata që dyshojnë tek ekzistenca ndonjëherë e COVID-19 dhe që janë kontra vaksinës, do ishte e këshillueshme nga ana ime si mjeke që më mirë të vaksinohen në kohë dhe të kenë mbrojtjen e duhur, se sa të kenë komplikacione deri dhe tek lëpurse nga ky infeksion i paparashikueshëm. Do me thënë, unë falemdroj doktoreshën Aurora Dollenberg, e cira, si që thamë, është kryetare shoqatës në fakt federatës mjekëve shqiptar për Europë. Patëm ne edhe ca minuta tjera, po u desh për hirë të kohë, se jemi drejt për drejtë, ta shkurtojmë intervistën, por besoj se do e kemi zonjën neve doktoreshën edhe live, kur do që të do të kemi mundësi. Doktor, qëfar do këshit të një pas asaj që e do gjuat? Ma shumë janë thirur infektologët që i trajtojnë të hospitalizumit. Duhet të them se një numër i vogël ka nevoj për shtriri ose hospitalizim, të tjeri të kalojnë ose në shtëpi, ose duke marë terapi intravenoze në për vendbanimet e tyre, e kështu me radhë, kurse mjekimi në për tjendrat e specializumit, që të ne është klinika infektive dhe COVID tjendrat që ishin edhe spitalitet shtatori dhe klinikat e internës që u hapën si nevoje zgjerimit të kapaciteteve të menaxhimit me krizën. Aty kanë trajtu mjekët anesteziolog, pulmolog e kështu me radhë, po është përfolur shumë për protokole i kemi, nuk i kemi, edhe pse ka pasur disa udhëzues ose guidelines që i thonë për si duhet të trajtohet një smur më rënd me komplikime, me pneumoni ose komplikime të tjera gjatë kësaj smundje. Besoni se nuk ka rregull të saktë se si mund trajtohet një pacient pasi është shumë individual. Më dje dhe spedini se si po reagon të cili pacient, si po reagon virusi. Me përvojën time shumë vjeqare në tjendrën klinike, që jam e disë për patologi tjera, jo për rastin konkret, se cili mjekim është individual. Ti nuk mund, nëse shkruan aty, duhet të japish këtë terapi edhe strikt do të japish. Që po ju jap një shembull. Kortizonikët që thotë duhet të jepen ose nuk duhet.
ju e keni të pamundshme të jepni doza të mëdha te pacienti me diabet, ose gjatë trajtimit pacienti paraqet ndonjë komplikim tjetër që ti duhet ta ndryshosh edhe terapinë, edhe ekzaminimet që bëhen e kështu me radhë. Kështu që nuk ka rregull strikte ta marrim një shablon edhe kështu duhet mjekohet. Duhet të shifet historia e smundjeve tjera, duhet shifet pesha e pacientit, mosha e tij e kështu me radhë, që mos hyjmë shumë në detaj. Te patogeniteti ose vdekshmëria, për mendimin tim, kjo do të duhet të edhe kohë gjatë të bëhen studime, pasi që nuk bëhen atë shpejt, diçka duhet të ketë edhe te faktori genetik, pasi që njohim familje ku kanë ndërruar jetë 2, 3 ose më shumë të pacient, antar të familjes, që i lidhë ajo lidhja genetike, megjithatë dyshoj se mund të ketë ndonjë mangësi në imunitetin e tyre ose në ndonjë tjetër faktor që ka quë deri te një egzitus letal ose përfundim i këtij. Ne bashkë me kolegën e tuaj që e dëgjuam përmes Skype, doktoreshën Aurora, folëm edhe për atë se po ndodh që pas vaksinimit, siç ishte edhe një mjek apo jo nga Shqipëria, ditën e 14 u infektua. Ajo e dha mendimin e vet fatkeqësisht, domethënë nuk patë mundësi ta ndjekim të tërën. Nuk e dija ishte doza e parë ose pas dozës së dytë. Tha se doktorisha Dornberg tha që 4 javë duhet të kalojë. Nuk është kryer vaksinimi, duhet të merret doza e parë, të kalojnë 3 ose 4 javë të merret doza e dytë, prej kur merret doza e dytë të kalojë minimum edhe 1 javë që organizmi të jetë i përgatitur të llogaritet si organizëm i imunizuar. Ajo që është paraqit pas vaksinës së parë nuk llogaritet si i vaksinuar një, edhe dyta pacienti mund veç të ketë qenë në kontakt me virusin. Në ndërkohë, po, edhe virusi që shumëzuar dhe kjo është koincidencë me vaksinën, pastaj ta ketë marrë vaksinë, ose edhe po ta ketë marrë, nuk është mbrojtje vetëm vaksina e parë. Protokollet edhe tek ne janë të njëjtë, apo jo, do të vaksinohen fillimisht mjekët, personeli mjekësor, pastaj kjo është edhe një argument, do të dalë pak prej modestisë. Mjekët gjithë kohën janë në linjë të parë të luftës me virusin e panjohur, edhe këtu edhe në suaza botërore. Mjekët të pari duhet të pranojnë vakcinën. Edhe mjekët do me thënë janë persona që mund të komplikohet diçka, mund të shkoj keq, mund të vdesin prej vakcinës, po asnjë mjek nuk e refuzon. E kanë kuptuar se kjo është zgjidhja e vetme. E tash dalin analist ose publicist dhe thonë kështu është vakcina, ashtu. Kur e merë personeli mjekësor të parit, pastaj do të marrin grup moshat mbi 70 vjetë, ata me smundje të zemrës, smundje të sistemit respirator, smundje tjera kronike, persona që gjatë ushtrimit të detyrës së tyre, janë kontakt me shumë njerës, punonjës të policisë, të ushtrisë, e kështu me radhë, gazetarët, në banë. Kjo është strategjia e vakcinimit, që të vaksinohen para personat që mund të apërcjellin tjerëve ose mund të paaftësojnë sistemin për funksionim. Ju paramendoni tash kishim këtyre ditë infektim të një numër të madh personeli mjekësor të klinika e nefrologjisë. Edhe nëse kemi rritje të atyre numrave, ju praktikisht atë klinike keni të paaftësuar. Duhet të mbyllni. Kjo është përparësia e personelit mjekësor që të jenë të gatshëm të luftojnë smundjen, pastaj edhe të tjerë që edhe mekanizmat e shtetit funksionojnë, po edhe të filloj të kemi një ullje. Pastaj, si që thamë, do duen të gjithë personat, dheri sa të arrijet minimum 70%, mundet edhe 80, edhe 90, sa ma shumë ma që më mirë, dhe nuk është as kush i përjashtuar, përveç fëmive në ndërmoshën 14 vjetë dhe personat që kanë alergji. Personat që kanë alergji në ushqim që duhet me kujdes edhe këtë ta referojnë të mjeku, ta paraqesin këtë problem, kurse personat që kanë pas ndonjëherë anafilaks, do të thënë reaksion alergjik ndaj ndonjë medikamenti, për mendimin tim është mirë të përjashtohen, sepse anafilaksa është një gjendje shumë serioze, prandaj do duhet vakcinat merret në pranitë personelit mjekësor që janë përgatitur edhe për anafilaks edhe të personat që kurs kanë pas. Kjo mund të jetë si komplikim. Po kjo i komplikim është i mundshëm të administrimi se cilit injekcioni. E keni dëgjuar shokun anafilaktik dhe ju duhet keni të përgatitur me terapi antishok, se kjo madje edhe e rrezikon jetën, por e mira e gjithë kësaj situatë është se gjatë ndënjës vakcinave deri tash nuk janë referuar raste të
të anafilaksis, në përshtetet ku filloj, Izrael, Shëba, Angli, e kështu mëra. Neve dhe duhet presin të shofim dhe uroj që sa më shpejt. Gratë shtazone nuk duhet të vakcinohen, ta dëgjojmë edhe doktoreshën Atije Ismaili, cilja është dhe punon dhe jeton në Sloveni, se sa do jemi në gjendje ta dëgjojmë në intervistën komplet atë sa e kemi realizuar, nuk e di, ma mërmendja që do duhet ta shkurtojmë edhe atë, po besoj që do e kemi edhe atë në studio dhe pastaj më gjerësisht do flasim. Regji, shkojmë me intervistën e radhës të realizuar për në Skype. Përshëndetje për doktoreshën Atije Ismaili nga Slovenia, ginekologe specialiste dhe posa e vaksinuar kundër COVID-19. Dërimet e mija, doktoresh, fillimisht faleminderit që pranuat, jeni një pjesë, do me thënë, e emisionit për programin tonë, emisionit Pro Vita, dhe normal, bisedën për zhvillojmë për mes rrjeteve sociale, thënë më saktë për mes Skype. Përshëndetje edhe juve, Sevdije, ju falemderoj për thirrjen në emisionin tuaj. Doktoresh, ditë më parë, vaksinuat kunder COVID-19. Si po ndjeni tani? E patët vështirë? Ishit në dilemë për të vaksinuar apo jo? Ose? Mund të them që s'kisha asnjë farë dileme, pasi kena lexuar për këtë teknikë të modernizuar të vaksinimit, ashtu që isha e lumtur që pata mundësinë që sa më shpejt të vaksinohem, pasi deri tash kam qenë shëndosh, nuk qesh e infektuar, dhe pasi jam në kontakt të përditshëm me pacient, me kolegë, edhe pacient të infektuar, nuk desha që të jem një ndër to, edhe të jem bartës e virusit në familje, në kolektiv, ashtu që jam i lumtur që munda të vaksinohem. Do me dha, nuk keni kur farë efekti ansot, përveç një dhimbje e ma mërmendja në krati të vendi ku jeni vaksinuar, por edhe kjo do kalon, apo jo? Ashtu thonë ekspertit, ku të dhemë vetë pakës këtu? Një dhimbje e lehtë, si shdo vaksin tjetër, ashtu që edhe kolegët tonë edhe personeli tjetër patën simptomet të ngjashme, por jo diçka serioze, nuk patën do një efekt ansor më të madhë. Doktoresh, janë vaksinuar kolegët tjerë të juaj, do të vaksinohen të gjithë apo si e kanë mendimin? Në përgjithësi, vaksinohen kolegët, së pari ato që nuk kanë qenë të infektuar edhe më të moshuarit, pastaj do të vaksinohen ato që kanë qenë veç të infektuar në javët e ardhshme që vijojnë. Tash janë duke u vaksinuar edhe popullata, kanë filluar prit 80 gjithë e të tje, gjithashtu edhe në për shtëpit e pleqeve. Së shpejti fillojnë edhe prej 60 vjet e të naltë. Ata me smundje kronike do të vaksinohen apo jo? Si e kanë mendjen? Si përdalin do shta nga ne? Janë skeptik apo jo? Duan apo s'duan të vaksinohen? Apo do shta me zi se spresin të vaksinohen? Si? Cili është vendimi i popullatës përgjithsi? Një dozë vogël e dhe janë skeptik, mirë po në përgjithësi mire kam pranuar vaksinimin, ashtu që janë të paraqitur, ka një far liste që paraqiten në internet, paraqiten të mjeku i përgjithshët, paraqiten në spital, ka një far dëshire për vaksinim në përgjithësi pozitive. Le të shkojmë atër me pyetjen e radhës. Kush dhe ose thënë më sakt cila kategori e personave nuk duhet vaksinohet, përveç grave shtatë zone, po për këtë në minutat në vim pyetje veçantë do jetë, se jeni ginekologe apo jo? Në përgjithësi, janë vetëm ato që janë nuk mund të vaksinohen pacientët që janë të sëmur nga ndonjë smundje tjetër infektive, ato që janë me smundje kronike janë të mirë se ardhur dhe është dëshirueshme që të vaksinohen. Për gratë shtatzane, momentalisht e kena vendosur që të pritet pak masi udhëzimet nga përshëndeti publik botëror, edhepse mendohet që vakcina nuk shkakton infekcion të nënës ose të fëmijës dhe nuk paraqet ndonjë rrezik, por prapë se prapë nuk kena atë shumë informata për siguri gjatë shtatzënsis. Derisa të bëhen studimet në vijim. Regull. E ndëgjuam doktoreshën ginekologën se gratë shtatzënë nuk duhet vaksinohen, nga se ende normal nuk janë sigur ta studimet, apo si ju do e komentoni këtë se
thjesht si preventiv kësaj radhe ende është herët të vaksinohen. Tre mujori i parë do të jetë rrëpsisht. Se për gripin... Pasi që në këtë periud, në tre mujorin e parë, çdo barë është më i rrezikshëm, më të teratogjen, do me thënë, më dëmtus për frutin. Muaj tjetër në vazhdim, mund edhe të vakcinohet, mund edhe tjetë edhe një vendim i vetë gruas shtazan, varsisht si ka obligimet, sa ka kontakte gjatë punës, ose nëse ka mundësi që këtë periud, sa është aktuale pandemija të izolohet në një mënyrë, të minimizohet kontaktet, mund edhe më zvakcinohet. Si do qoftë, ata nuk janë një numër i madh, që të numri i përgjithshëm i popullatës do të ndryshojnë situatë. Edhe të smundjet, pacientët me shumë smundjet, që thaë, ata do të duhet në koordinim me mjekun, me kujdes, por nuk ka kundër indikacion. Nuk ka kundër indikacion edhe të shtatzanie, sa jep rekomandim, japin prodhusit e vakcinës. Por njeri duhet tjetë i kujdeshëm. Përsëri i them, tre mujorin e parë, unë jam rrepsisht të mos pranohet vakcina, kurse prej mujt të trete e matutje, varsisht edhe nga vendimi i ginekologut. Se përshemë për vakcinën kundër gripit, gratë të zëne e marin, do me thamë, po për këtë edhe doktore isha tha, po ja fatë këtë që s'pata mundësi të ndëgjojmë të gjithë intervistën nga se jemi shkurt me ko, unë do ju lusë... Për të evituar çdo rrezik të mundshëm, edhe pasoj të pa... Për frutin, për foshnjën... Të pa sqarume deri tash. Se është hende erët, apo jo? Hende është erët. Kemi real, është hende tim se si të jetë... Vakcina ka pasur edhe dijet sqarova në fillim mekanizmi i veprimit të tyre. Ata stimulojnë sistemin e imunitetit, prodhojnë qeliza memorie, që janë qeliza të, pas taj qeliza të bë limfocitet, kryojnë ata antitrupta, që e mbulojnë atë proteinin spike, kur të vi virusi edhe pastaj të qelizat që vrasin, ma shpejt e kapin edhe e zhdukin virusi. Dhe kërë shkojmë duke rëmbullaksuar këtë emision për sonte, unë u mundoha disi të kombinoj edhe mendime ndryshme edhe nga ekspertë të ndryshme bashkë me juve këtu në studio, se sa e arita qëllimin nuk e di, nge le ta vlerësojnë shikuesit. Tani dojë le juve, do me thënë? Të thoni, atë që me të vërtet me ndoni, që duhet dim... Rreth ruajtjes e vakcinave, rreth mënyrës e aplikimit të tyre, prodhues të ndryshëm kanë dhënë instruksionet të ndryshme, kemi vakcina që ruajnë në minus 70-80 gradë Celsius, të tjera që janë në minus 20, disa janë në kushte normale, si do qoftë, personeli mjekësor do t'i ndjekja ta udhëzime, edhe në bastë të udhëzimeve të prodhuesit, ashtu do të veprohet. Procedura e vakcinimit do të shkojnë në përmjet sistemit terminim, që tjetë me kodë caktuar, të evitohet pritja e gjate, mbledhja, radhët e gjata e kështu me radhë, dhe mendoj se do të bëhet punë e mirë nëse vakcinohet sa ma shumë popullar. Ajo do në varet edhe nga autoritetet sa vakcina do i sigurojnë nga njëra në doktor? Se shumë kush ja e dëgjuat edhe personin një ndër qytetarët të cilët tha një pari do vakcinojmë nëse më i pet rasti. Unë besoj se do të kjetë mjaftushëm, por këtu është në pytje koha kur. Ne jemi pak të padurushëm si mentalitet ka të bëjë kjo edhe me psikologjin, edhe me sociologjin e populatës. Para mendoni ju si kur të parit ta kishim marë, përse rinë do të ishim... Në thoni pëse ne eksperimentet e mjekët edhe në fije njeve se qëfar duham, tani nuk kemë vakcina për kërkojmë. Kur ta marrësh parasysh numrin e populatës, ne edhe po ta fillojmë disa muaj ma vonë, përseri deri në fund të vitit 2021, me sukses do të mundemi të mbarojmë, marrë parasysh numrin e populatës. Shtete me shumë ma shumë populatë edhe ma heret nëse kam filluar, përseri do të zjasit 2022-2023 ndoshta, do t'jetë shtete që kanë vështirësi, paramendoni ju ka vendbanime që kanë me qindra kilometra lartë mjeku. Nuk flasë për në Balkan ose në Evropë, për në shtete tjera. Shu që do t'jetë vështirësi, kjo do t'jetë luft, do t'jetë svit, por përsëri do t'jetë personeli mjekësore dhe vakcinat shpëtim të artë kësaj. Për në kaloj pa u përmend pandemi, ka pasur gjdoherë edhe do t'jetë. Unë mendoj se populli duhet të vedisohet në dy aspekte. Një, të rrisi aftësit mbrojtëse të veta duke rritur imunitetin me ata masa që i thamë,
ushqime cilësor, dhe mbajtje të organizmit. Pushim, ushqim cilësor, vitamine, për ujë, lëndje, kështu me radhë. Dhe dyta, sistemet shëndetësore dhe shtetet, politikat shtetërore, të rrisin kapacitetet edhe preventive, edhe kurative të mjekimit, sepse do të jetë edhe pandemi të tjera, edhe në varësisht si do të jenë nevojat, popullata botërore do duhet të përgjigjet. Nëse nuk e kemi pas deri tash koronavirusin, ja tash e kemi. Në bas një kohë mund të kemi një agjens tjetër. Zoti, po kemi pasur para 100 vitesh epidemin e Spanjës, se keni të njohur, kemi pasur epidemin në ish Jugoslavi në vitet e 70-ta të Lijes. Ju mund të keni dëgjuar për dikujt që ka qenë si vatër Kosova në atë kohë dhe është përhap në gjithë shtetin e Jugoslavisë vitet e 70-ta, flas, por është organizuar një vakcinim shumë i përpik, falë edhe autoriteteve të atëhershme shtetërore edhe shëndetësore, edhe është çrënjos. Janë çrënjos shumë smundje dhe kjo do të çrënjoset, unë jam shumë optimist se do të çrënjoset edhe besoj se do të kemi një verë shumë më të relaksuar, mos të normale. Uroj dhe shpresoj, njëri që falemndroj që ndatë ko, me knasi do e dëgjoja, do me thonë edhe shumë ko në këtë tim, se shumë që kanë gjeli pa u thëmë, po besoj se do jeni tani këtu, bashkë me kolegët e juaj, epidemiologët, mikrobiologët që i keni në qendrën e shëndetit publik, për të nasharuar se qëfar pëndodhë, si pëndodhë me vaksinimin e kështu me radhë. Ju falemnderit për ftesën edhe njëherë për shikuesit tuaj, le të respektojnë masat. Edhe masat do të vlenë edhe pas vakcinimit, deri sa të jemi të sigurt se virusi është dukur. Faleminderit shumë, ju uroj shëndet gjithashtu. Dhe juve shikues të nderuar, ju falemderoj që edhe sonte ishit me ne. Besoj se patë çfarë të dëgjoni. Shifemi jo të hënën arshë, po të ditën pas kësaj, pasi si zakonisht kemi aktivitete sportive mjaftshëm në terminin e provitës. Mirupafaqje. Atë. Çimoz dikfikto.